Pas shfaqjes së rasteve me Covid-19 në tre bashkitë qarku Dibër, Mat Bulqizë Dibër, edhe Klosi është futur në hartën e infektimeve nga koronavirusi. Këtë të martë të shfaqur rasti i parë në këtë bashki. Burime pra njësisë vendore të kujdesit shëndetsor matë, thanë se rasti është në zonat rurale, por pa e përsaktuar se ku. Me zbulimin e këti rasti ka njësur jetimi epidemiologik duke gjurmuar kontaktet e të të infektuarit të parë në bashkinë e klosit. Një të të rasti ri me COVID-19 është shënuar sot në bulqizë, duke quar numri në 4 raste brenda një dite, pasi në dibër rezultuan 2 raste në vatra të reja. Një kosish vion hetimi epidemiologjik të 2 rasteve zyrtare të zbuluara një dit më parë në qytetin e Borelit. Lajmi i mirë është se kemi 5 raste të shëruara dhe bëhet fjal për rastet e më shumë se 2 javë më parë të dala në qytetin në e Borelit. Numri rasteve aktive me koronavirus aktualisht në të gjithë qarkun dibër është 19.